Gjykata e Tiranës kalon në burg fletur zani 31 vjeçarin i cili është ndaluar për shtrëngim me anë të kanosjes për dhënje pasurie. Zani i ka kërkuar një biznesmeni shumën prej 500.000 eurosh pasi do t'i gjente një shesh për ndërtimin e një pallati. Në një mesazh të tij drejtuar biznesmenit, ai i tha që po të bëj një ulje për 100.000 eurosh ose përndryshe do të pendohesh.